Të dashur qytetarë, të dashur bashkëkombës. Sonte, teksa jemi mbledhur rreth tryezës festive me familjen dhe njerëzit tuaj të dashur, dëshiroj t'ju marr vetëm pak çaste për t'ju uruar përzemërsisht vitin e ri. Nata e ndërrimit të viteve është koha e reflektimeve, momenti kur ndalemi për të parë çfarë lamë pas dhe për të projektuar shpresat tona për motmotin e ri. Kjo është mbi të gjitha festa e familjes. Vlerat që rriten brenda saj janë pikërisht ato që i japin forcë dhe qëndrueshmëri mbarë shoqërisë sonë. Kujdesi për brezin e ri nuk është thjesht një ndjenjë, por është zgjedhje e mençur për të ardhmen. Investimi te fëmijët dhe të rinjtë tanë është gurthemeli i Shqipërisë europiane që aspirojmë. Ndaj, në vigjilje të vitit të ri 2026, urimi im i parë është për bashkëpunim dhe bashkërendim rreth qëllimeve e interesave mbarëkombëtare. Përshëndetjet më të ngrohta dhe urimet më të mira kam sot për shqiptarët kudo ndodhen, në Kosovë, Maqedoninë e Veriut, Mal të Zi, Luginën e Preshevës, arbëreshët dhe diasporën tonë. Ju jeni pjesa e pandarë e këtij kombi dhe energji vitale për të ardhmen tonë të përbashkët. Një urim të veçantë kam sonte për të gjithë mjekët, infermierët, pjesëtarët e Forcave të Armatosura, punonjësit e rendit, zjarrfikësit dhe gazetarët, si dhe të gjithë ata që sot janë në krye të detyrës dhe larg familjeve të tyre. Mendimi ynë shkon edhe për ata që këtë natë e kalojnë në spitale apo në kushte të vështira, larg ngrohtësisë së shtëpisë. Çdo familje shqiptare, nga fëmijët e gjyshërit, pastë shëndet, gëzime dhe mbarësi. Mbi të gjitha uroj për vitin e ri 2026 më shumë besim te njëri-tjetri dhe më shumë mirëkuptim, sepse Shqipëria është shtëpia jonë e përbashkët, përgjegjësia jonë e përditshme dhe e nesërmja që ndërtojmë bashkërisht. Me përulësi për sfidat që kemi përpara, me besimin te vlerat e punës, solidaritetit dhe përgjegjësisë qytetare, dhe me vendosmëri për të ndërtuar të ardhmen tonë europiane, ju uroj nga zemra gëzuar vitin e ri 2026. Zoti e bekoftë Shqipërinë dhe të gjithë shqiptarët. Zoti ju bekoftë ju dhe familjet tuaja. Gëzuar.